është më se e nevojshme ndërmarrja e iniciativës legjislative nga subjektet që e gëzojnë këtë të drejtë, me qëllim hartimin dhe miratimin e një ligji për hapjen e dosjeve, i cili duhet të sigurojë një proces administrativ që lehtëson aksesin individual në të dhënat që i shërbimet sekrete kanë mbledhur ndaj personave të interesuar, qofshin këta individ të ndjekur nga ky shërbim dhe që kanë vuajtur pasojat e kësaj veprimtarie, punonjës me kohë të plotë apo informator të vetë shërbimeve sekrete. Realizon transparencën publike të aktiviteteve represive të i shërbimeve sekrete me përcaktimin se aksesi është personal dhe me kufizime ligjore në publikim. Mbron subjektin përkatës të të dhënave nga cënimi i së drejtës për privatësi, cënimi i cili mund të shkaktohet nga keqpërdorimi i të dhënave personale të mbledhura nga i shërbimet sekrete. Dhe e fundit, krijon organe kompetente dhe rregullon funksionimin e tyre si organe përgjegjëse për kryerjen e procesit të hapjes së dosjeve.